Qeveria e Kosovës këmbgul se nuk do të heqë dorë nga zbatimi i vendimit për targat i cili fillon më 1 nëntor. Institucionet thonë se nuk ka përplasje me faktorin ndërkombëtar, posaçërisht me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por kërkojnë bashkërëndim të veprimeve. Zyrtarët serb ndërkaq duan që çështjen e targave ta rikthejnë në bisedimet në Bruxelles. Kryeministri Albin Kurti sot nuk ka preferuar të flasë nëse raportet midis Kosovës dhe SBA-s janë lëkundur, pasi që qeveria nuk i ka dëgjuar këshillat e të dërguarit të posaçëm Gabriel Escobar. Ky fundi gjatë vizitës në Prishtinë kërkoi që afati për targa të shtyhet për 10 muaj, të cilën kërkesë qeveria duket se nuk do ta përfillë. Më vjen keq se duhet të shkojmë lidhje të qeverisë. Por deputeti i vetëvendosjes Mefail Bajçinovci vlerëson se raportet me SBA-t janë më të mira që ka pasur vend. As nuk po prishet marrëdhëniet me SBA. Marrëdhëniet janë në pikun, mendoj, në mitësinë më të mirë të mundshme. Këtë ka thënë edhe zoti Escobar në takim me kryeministin Kurti, i cili tha, marrëdhëniet Kosovë-SBA janë të palëkundura. Ky vendim është prej gushtit. Ju e dini, është shtyje, është shtyje, është shtyje, është shtyje deri në nëntor. Andaj unë mendoj që më nuk ka kuptim të shtyhet kjo. Me 1 nëntor të fillojë zbatimi i tyre. Deputetja e AK-s Time Kadria i kërkon nga pushteti harmonizim me SBA-t për çdo vendim duke përfshirë edhe atë për targat. Kosova se ka luksë me beprue vetëm, sepse ju po e shifni se për çdo çështje na po kërkojmë përkrojnë e faktorit ndërkombëtar, po kërkojmë përkrojnë e miqve ton ndërkombëtar që na ka ndihmuar në të gjitha etapat. Dhe tash jemi në një momentum ku po diskutohet për marrëveshjen finale dhe unë mendoj që koncentrimi i kësaj qeverie, i këtij kryeministri, i kësaj presidenti duhet më qenë bashkëpunimet dhe bashkërendime me faktorin ndërkombëtar. Harmonizim të qëndrimeve me SBA-t kanë kërkuar edhe dy partitë opozitare, PDK dhe LDK. Qëndrimet e opozites, deputeti i vetëvendosjes i quan jo konsistente. Pra mas pare duhet një koncentrim i tyre, i deklaratave tyre të cilat janë vetëm shablon dhe herthojnë duhet të vendimit të zbatohet herthojnë më sprishemi me SBA dhe më bëj. Opozita kërkon po ashtu që çështja e targave të mos diskutohet në procesin e dialogut me Serbinë. Kemi kërku që të mos dialogohet më për çështje teknike, sepse është një humbje e kohë. Ndërkohë, përfaqësuesit e listës serbe i kanë kërkuar takim urgjent presidentit të Serbisë për çështjen e targave. Gjatë vizitës në Kosovë, drejtori i zyres për Kosovën në qeverinë e Serbisë, Petar Petković, tha se Beogradi po vazhdon luftën diplomatike që çështja e targave të diskutohet në Bruxelles. Kjo është ajo që presidenti Vučić ka thënë shumë herë, se ne nuk kemi lëvizur asnjë milimetër kur bëhet fjalë për një marrëveshje apo zgjidhje për targat. Në këtë kohë tensionesh për çështjen e targave zëvendës kryeministri Besnik Beslimi nesër pritet që të qëndrojë për vizitë dy ditore në Beograd, ku do të marrë pjesë në forumin e marrëdhënieve etnike ku pritet të hapet edhe tema e dialogut midis Kosovës dhe Serbisë. Presidentja Vjosa Osmani ka shprehur besimin në zgjidhjen e çështjes së targave. Ajo thot se afati i përcaktuar duhet respektuar pasi, siç shprehet, mbron serbet e Kosovës nga kërcënimet e vazhdueshme. Osmani bëri thirrje për një zgjidhje të përbashkët me faktorin ndërkombëtar. Presidentja Osmani ripërsëriti qëndrimin e saj se beson në një zgjidhje për çështjen e targave në partneritet me bashkësinë ndërkombëtare, por tha se zgjidhja do të gjendet me respektimin e afatit të qeverisë dhe mbrojtjen e serbëve të Kosovës. Osmani gjatë një aktiviteti në afërsi të aeroportit ndërkombëtar të Prishtinës, tha se Kosovës i duhet një zgjidhje përbashkët kushtetuese dhe ligjore. Ne duhet të ulemi dhe ta gjejmë një zgjidhje të përbashkët, ku edhe respektohen obligimet ligjore e kushtetuese që i kemi ne si institucione, e në anën tjetër të gjithë serbët që jetojnë në Kosovë, ndihën të mbrojtur, ndihën të informuar dhe po ashtu i mbrojmë ata mbi të gjitha nga kërcënimet e vazhdueshme që po ua bëjnë bandat kriminale serbe. Dhe besoj që do të gjendet në zgjidhje përpara e cila edhe respekton afatin edhe i mbron serbet nga këto kërcënime të vazhdueshme që po i kenë. Një kërkes për institucionet e Kosovës nga diplomat perëndimor për shtyrje në afatit për targat edhe për 10 muaj të tjerë nuk është mirë pritur nga zyrtarët kosovar. Presidentja Osmani përjashtoi mundësin që bashkësia ndërkombëtare të bëjë trysni ndaj institucioneve të Kosovës
duke i cilësuar kërkesat e diplomatëve të huaj si sugjerim me qëllimin më të mirë, të mundshëm. Dhe natyrisht që sikur se ne si lider institucional të Kosovës, ashtu edhe me qëta në qëllimin e kemi që të ruhet paqja dhe stabiliteti në Kosovë për tej, kurse sa i përket qëndrimit tim rreth targave, e kam dhënë para 3-4 ditësh, është i njëjti, pra kjo është çështje sundimi të ligjit dhe në koordinim të plot me partnerët tanë do ta gjejmë një zgjidhje ku qytetarët serb nuk do të ndihen as të kërcënuar, as të friksuar, sepse qëllimi është i mirë për ta, dhe natyrisht që bashkarisht ti vazhdojmë përpjekjet tona për sundim të ligjit dhe për luftim të bandave kriminale të cilat po djegin shtëpi, po djegin makina të tjera. Çështja e targave është shndruar në çështjen më të ndjeshme në javët e fundit dhe një numër diplomatësh ndërkombëtar janë përfshirë në përpjekjet për të gjetur një zgjidhje. Shtetet e Bashkuara synojnë që vendimi i qeverisë së Kosovës për targat të zbatohet në mënyrë paqësore dhe të shmangen tensionet. Ambasada amerikane në Prishtinë thotë se SBA bashkë me partnerët evropian beson se vendimi i Kosovës është në përputhje me marrëveshjet e Brukselit. Mëtej theksohet se është kërkuar një shtyrje 10 mujore për zbatim të vendimit. Afati për riregjistrim të makinave në RKS ka nisur më 1 shtator dhe përfundon më 31 tetor. Misioni i BE-s për sundimin e ligjit e ULEKS-e ka cilësuar si të qetë situatën e sigurisë në veri të Kosovës, por ka thënë se atmosfera në këtë pjesë është e tensionuar. Në një përgjigje për Radio Televizionin 21, misioni i BE-s ka bërë të ditur se njësi e formuar e policisë e ULEKS-it po bën patrullime të rregullta në veri. Njësia policisë e ULEKS-it të përbërë për 105 pjestarës të policisë po kryen patrullime ditore të inspektimit në veri të Kosovës. Misioni e ULEKS-it i tha Radio Televizionit 21, se që prej muajit korrik, policia e ULEKS-it rriti patrullat e ti të zbulimit për të rritur ndërgjësimin për situatën. Misioni e cilësoj si të qetë situatën e sigurisë në veri të Kosovës, por thasi në përgjithsi atmosfera është tensionuar. Deklaratat e misionit pasuan gjendjen e krijuar në veri të vendit, në prag të skadimit të afatit të qeverisë Kosovës për zëvendësimin e targave të pronarëve serb të makinave më 31 tetor. Një situatë tensionuar u krijua në muajin korrik kur serbët lokal vendosën barikada në veriun e Kosovës pas vendimit të qeverisë për zbatimin e masës së reciprocitetit për dokumentet dhe targat më 31 korrik. Misioni e ULEKS-it tha se në korrik vuri në dukje një prani të konsiderueshme të shqetësuese të armatosur në barikadat e ngritura dhe si përgjigje, e ULEKS-i shtoi më tej patrullet e veta të inspektimit në veri të Kosovës. Që prej atëherë, misioni tha se nuk ka hasur në një prani të ngjashme. Në përgjigje në misionit të Bashkimit Evropian për sundimin e ligjit, thuhet se njësia policisë e ULEKS-it është reaguesi i dytë i sigurisë Kosovës, duke qenë pjesë e një mekanizmi reaguesi sigurie me tre shtesa, ku policia Kosovës është reaguesi i parë, e ULEKS-i është i dyti dhe NATO KFOR-i është i treti. Misioni tha se në rolin e saj si reaguesi i dyti sigurisë njësia policisë e ULEKS-it angazhohet vetëm me kërkesë të qartë të policisë Kosovës. Misioni Bashkimit Evropian për sundimin e ligjit ndërkaq tha se po vazhdon që të jetë i angazhuar në vëzhgimin nga afër të gjitha zhvillimeve që mund të ndikojnë në sigurinë e Kosovës, si dhe në sigurinë e të gjitha komuniteteve në Kosovë. Presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen nesër do të vizitoj Kosovën në kuadër të një turneu në Ballkanin Perëndimor. Ajo do të pritet nga presidentja Vjosa Osmani dhe kryeministri Albin Kurti. Arsye vizitës duhet të jetë ndikimi i Rusisë në Ballkan në raport me energjinë dhe manipulimin e tregjeve. Pas Kosovës, shefja e Komisionit Evropian do të udhtojë në Shqipëri, Bosnjë e Hercegovinë, Serbi e Malë të Zi. Më 8 nëntor në Shtetet e Bashkuara mbahen zgjedhjet për Kongresin. Amerikanët votojnë për 435 vendet e dhomës së përfaqësuesve dhe 35 vendet të Senatit nga 100 që ka gjithsej. Deri tani janë demokratët që gëzojnë shumicën në të dyja dhomat e Kongresit, por sondazhet e fundit tregojnë se kjo gjë mund të ndryshojë në favor të republikanëve. Do të lidhemi tani drejt për drejt me gazetaren e Zërit të Amerikës, Menada Zaimi, për të hedhur një vështrim të shpejtë skenarëve të mundshëm mbi këtë përballje zgjedhore. Përshëndetje, Menada. Përshëndetje, Leonora. Çfarë do të ndodhte nëse republikanët do të fitonin shumicën në të dyja dhomat e Kongresit? Leonora, ka disa arsye për të cilat mendohet se republikanët mund të marrin drejtimin e Kongresit,
cilat variojnë që nga zhgënjimi republikanëve me ekonominë, plus një prirje e përgjithshme që partia që ka shtëpinë e bardhë të humbas në zgjedhjet që përkojnë me mesin e mandatit të një presidenti. Si mund duke një dhomë përfaqësuesve drejtuar nga republikanët? Do të kishim një kryetar të ri të saj që do të zëvendësonte në këtë detyrë Nancy Pelosin. Republikanët do të drejtonin çdo komision dhe do të vendosin se cila projekt ligji do të shqyrtoheshin në foltore. Kjo që do të shihet edhe si një fitore për ish-presidentin Trump, kryesisht në hetimet që lidhen me sulmin e 6 janarit, sulmin e dhunshëm ndaj Kapitolit, mund shikonin potencialisht edhe një shpërbërje të komisionit. Shumica e dërmuese e republikanëve që pritet të kthehen në Washington vitin e ardhshëm, së bashku me shumicën e atyre që shpresojnë të fitojnë një mandat për herë të parë, jam besnik të zotit Trump dhe ka ndjekur shëmbullin e tij si në politika ashtu dhe në pozicionimet e tyre. Sa i përket Senatit, gala do të jetë më e fortë dhe besohet se cila do parti që do të jetë fituese do të ketë një majorancë të brisht, sikundër paraqitet tashmë, edhe kur demokratët kanë shumicën, ku praktikisht vendet janë të ndara 50 me 50 dhe diferencën e bën vetëm vota e nën presidentes Kamala Harris. Kjo i hap rrugë negociatave. Presidenti Biden do të përpiqet që të gjejë gjuhë përbashkët me republikanët pavarësisht se kush është në krye. Pjesa më e madhe e arritjeve legjislative të zotit Biden në detyrë ka qenë një produkt i negociatave dy partiake në Senat. Megjithatë, një Senat duhet thënë i udhëhequr nga republikanët do të thoshte më shumë trysni politike me presidentin Biden mbi agjendën e tij, duke bllokuar ose vonuar kalimin e kandidatëve të presidentit për degën gjyqësore dhe atë ekzekutive. Po kështu do të haste në pengesa madhore për parësitë e demokratëve si qasja ndaj abortit, sfidat mbi ndryshimet klimatike apo kontrolli më i repti i armëve për të cilat republikanët kanë një qasje krejt ndryshe. Dhe pjesa më e madhe në mos të gjitha planet e presidentit Joe Biden do të ishin në fakt të vdekura për dy vitet e mandatit të tij. Megjithatë, duhet thënë se asgjë nuk kthehet në ligj pa nënshkrimin e presidentit Biden, projekt ligjet për financimin e qeverisë, rritjen e tavanit të borxhit dhe trajtimin e çështjeve ushtarake janë të nevojshme që qeveria të funksionojë. Këto projekt ligje kanë të ngjarë që të bëjnë edhe pika të nxehta në negociatat mes republikanëve dhe demokratëve në shtëpinë e bardhë. Menada, unë të faleminderit për kontributin. Faleminderit. Ishte pra gazetarja e Zërit e Amerikës, Menada Zaimi, në paraqitje të Drejt për Drejt për edicionin tonë. Rreth 18.000 qytetarë shqiptarë të Luginës së Preshevës, të zhvendosur prej vitësh në Kosovë, janë të pashtetësinë në pamundësi të marrjes së shtetësisë në Kosovë dhe përjashtimit nga sistemi i Serbisë. Vetëm në komunën e Fushë-Kosovës jetojnë më shumë se 4.000 shqiptarë të ardhur nga Lugina. Shqiptarët e Luginës së Preshevës, të cilët pothuaj se pjesën më të madhe të jetës së tyre kanë kaluar në Kosovë, kanë mbetur ndër vite duke pritur për pajisje me dokumentet e shtetësisë së Kosovës. Fatlind Azizi, i cili ka 5 vite që jeton në Kosovë, tregon për problemet me cilat përballet që nga fillimi studimeve dhe deri më sot. 3 vitet e fundit kam leje qëndrim, pra jam duke u pajisur gjithmonë me leje qëndrim, por probleme shumë të mëdha shfaqen kur shfaqen edhe burokracitë në të cilën hasemi ne si student ose shqiptar nga Lugina Preshevës, pasi që ka shumë pak lehtësira ose për të mos thënë fare asnjë lehtësirë sa i përket pjesës së dokumentacionit për neve nga Lugina Preshevës. Edhe Valon Gjelili, familja e të cilit ka vite që jeton në Fushë Kosovë, flet për problemet me cilat përballen çdo ditë shqiptarët e Luginës së Preshevës të zhvendosur në këtë pjesë. Tyra përmenin fatkeqësisht nuk e di sa është tash realiteti, po që e shprehin këtë shqetësim për nëse shumë të lidhur me shtetësinë që kanë të lashur me e marrë. Aktivisti çështjes së Luginës, Kushtrim Ajvazi, thotë se probleme me dokumentacion nuk kanë vetëm shqiptarët e Luginës së zhvendosur në Kosovë, mirë po dhe fëmijët e tyre të lindur këtu. Neve në krasojnë si për një sirian që vinë në Kosovë, ose një suedez, gjermane, evropian, kush do që vjen në Kosovë me të pushtetit, ne jemi të barabarë. Dhe kjo është të më thonë që neve të më shkidit e drejta se Serbia ati nuk në jetë dokumentat, Kosovë ati nuk në jetë, dhe të shtetarë të kanë mejtë në kanyre apatrit, të pas gjithë dhe të jenë pa kurfar dokumenti, dhe në të kurfar kartës dhe dokumenti identifikime që të më nëshbi një gjithë të njerë. Vetëm në komunën e Fushë Kosovës jetojnë më shumë se 4.000 shqiptarë të Luginës së Preshevës. Në komunë thonë se ankesat për marrjen e dokumenteve janë mjaftë të shpeshta.
Këta qytetarë, përmes organizimit të tyre të mbrendshëm, kanë pas kontakte me komunën dhe me institucionet qendrore. I kanë parashtruar çdo herë kërkesat e tyre dhe deri më sot nuk janë marrë për bazë. Ka pas kërkesë që t'ju vihet një kodion e të ndërhyhet dhe t'ju jepet një mundësi e marrjes së lejes së njoftimit në një afat 5 vjeçar dhe procedura të tjera. Për të fituar shtetësin, çdo qytetari i Preshevës, Medvegjës dhe Bujanocit duhet i përmbush një sër kriterësh, siç është dëshmia e qëndrimit në Kosovë prej së paku 5 vjetësh, posedimi lejes së vlefshme të qëndrimit, pranimi rendit kushtetues dhe juridik të Kosovës, posedimi mjeteve të mjaftueshme financiare për të jetuar në Kosovë, përmbushja detyrimeve financiare ndaj shtetit, si dhe shumë kritere të tjera. Kryetari Bujanocit Nagip Arifi ju kundërpërgjigj presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić në deklaratën se nuk dihet numri sakt i shqiptarëve në Serbi. Arifi në emisionin 21 drejt për drejt deklaratat e presidentit serb i quajti shoviniste, ndërsa politikën e tij të ngjashme me atë të Miloševićit. Unë mendoj se është një deklaratë shoviniste e presidentit Vučić, atë që e thash më parë se politika Vučićit në Serbi është e njëjtë sikur e Miloševićit dhe në çdo mënyrë tenton edhe në përmes këtyre deklarateve që ta zvogloj numrin e shqiptarve. Ne kemi vendosur që të marim pjesë regjistrim, kemi ftuar popullatën, ftojmë edhe në përmes të radio televizionit 21 që të shfrizojnë të gjitha ata të cilët nuk kanë pas mundësi të regjistrojnë, të regjistrojnë edhe 4 ditë dhe të i tregojmë edhe Serbisë, por edhe faktorit ndërkombëtar se sa shqiptar jemi në Luginë të Preshevës. Presidentja Vjosa Osmani ka refuzuar që ta dekretoj kryeprokurorin e shtetit, pasi si pasaj i gjithë procesi është i kontestuar në gjykat. Ajo tha se do të zbatoj kushtetutën dhe ligjin. Zyra e kryeprokurorit nuk ka bërë të ditur qëndrimin për mos dekretim. Monitorues të procesit kanë thënë se presidentja nuk e ka një afat të caktuar, por ajo duhet ta zhbllokoj procesin. Presidentja Vjosa Osmani u thirrë në kushtetueshmëri dhe ligjet të Kosovës për mos dekretimin e kryeprokurorit të shtetit dhe bëri me dije se do të pres vendimet e gjykatave për të marrë një qëndrim rreth kësaj çështjeje. Presidentja Osmani foli për procesin në një aktivitet të saj ditor dhe përkujtoi se si presidente është e thirrur ta zbatoj ligjin. Këshilli prokurorial është i njoftuar dhe atë në takimin e fundit që e kam pasur me ta, e po ashtu me shkrim, jeni njoftuar edhe ju si publik. Është absurde që të pritet që të dekretohet një proces i cili është duke u kontestuar në gjykatat e Republikës së Kosovës. Kjo nuk ndodh në një vend ku sundon ligji. E unë jam presidente që e respektoj ligjin dhe kushtetutën. Presidentja Osmani nuk ka ndërmarrë një hap në drejtim të dekretimit të kandidatit të propozuar nga Këshilli Prokurorial i Kosovës, Blerimi Sufaj, si krye prokuror i shtetit. Procesi ka nisur më shumë se 6 muaj më parë, por u sfidua në gjykatën kushtetuese nga dy kundër kandidat të tjerë, të zotit i Sufaj. Një vendimi gjykatës kushtetuese për të mos marrë për bazë ankesat e dy kandidatëve të tjerë për krye prokuror, i ka hapur rrugë vendimit të presidentës. Por njës të rethanave thonë se presidentja po pret hyrja në fuqi të ligjit për Këshillin Prokurorial të Kosovës, që tashmë është sfiduar në gjykatën kushtetuese nga partit në opozit. Grupi për studime juridike dhe politike organizat kjo që i ka monitoruar procedurat e për zgjedhjes e kryeprokurorit të shtetit, thonë se nuk ka afate ligjore për dekretimin ose jo të kryeprokurorit të shtetit. Por Liridon Salihi ka rekomanduar që të merret ndonjë veprim në këtë drejtim, por e njëjti të jetë i arsyetuar mirë. Nuk ka ndonjë afat përcaktuar, prandaj edhe e shohim që presidentja nuk po vepron këtë rast asgjë. Në anën tjetër, ne, duke qenë se kemi monitoruar këtë proces, ne rekomandojmë që nga ana e presidencës të merren ndonjë veprim lidhur me këtë proces, ashtu që të kemi një vendim, qoftë ajo për dekretimin e kandidatit të propozuar ose për refuzimin e kësaj kandidature. Me 13 qershor, presidentja e Kosovës Vjosa Osmani ka dekretuar 7 prokuror me mandat fillestar, si pas propozimit të Këshillit Prokurorial të Kosovës. Por ndryshe nga afati ligjor prej 60 ditësh për dekretimin e prokurorëve, presidentja e Kosovës nuk ka ndonjë afat kushtetues dhe ligjor për emërimin e krye prokurorit të shtetit.
Hulumtuesi në Institutin e Kosovës për Drejtësi Lavdim Makshana thot se presidentja duhet të shfrytëzoj një afat të arsyeshëm kohor. Presidentja nuk është e lidhur me afatët kohore, do me thonë me propozimin e apo me vendimet e gjykatave të rregullta lidhur me ankesat e kandidatëve. Ajo është dashur që të është dashur të themi të mos i pres këto vendime të gjykatave, por të vendos lidhur me këtë çështje. Mirë po, ne konsiderojmë që ende jemi në afatin e arsyeshëm kohor, sepse edhe në ligj përmendet brenda një afati të arsyeshëm kohor dhe ne konsiderojmë që ende jemi në një fazë të tillë. Kryeprokurori të deritashëm të shtetit Aleksandër Lumezi i ka skaduar mandati më 21 prill. Aktualisht ushtruesi i detyrës është Besim Kelmendi, i cili i ka kompetencat e plota të kryeprokurorit të shtetit. Prokuroria e Kosovës ka bërë të ditur se ka nisur hetimet ndaj ministrës së jashtme Donika Gërvalla për veprën penale mos raportim ose raportimi rrëmi pasuris i të ardhurave, duratave, dobis materiale ose detyrimeve financiare. Një zëdhënëse e prokurorisë themelore, Laureta Ulaj, i ka konfirmuar Radio Televizionit 21 fillimin e hetimeve ndaj ministrës Gërvalla për mos raportim të pasuris pas kallëzimit penal ndaj saj. Ministria Gërvalla nuk ka deklaruar një biznes në Gjermani dhe një organizat jo qeveritare në Kosovë. Si që ka njëftuar mediat në Kosovë, ajo nuk e ka deklaruar as pasurinë e bashkëshortit dhe të fëmijeve të saj në Agjencin kundër korupcionit. Ministria e Drejtësisë Albulena Haxhiu ka shprehur bindjen se projekt kodi civil do të miratohet në kuvend duke cilësuar atë si një dokument me rëndësi të veçantë. Megjithatë, ajo nuk dha afat e kohore se kur do të procedohet ky projekt ligj në lexim të dytë. Haxhiu po ashtu bëri të ditur se qeveria ka miratuar projekt ligjin për ekspertët gjyqësor. Projekt kodit civili nuk kaloi në leximin e parë në muajin mars, kur shumica e deputetëve nuk i dhanë dritën jeshile. Mos pajtimët lindën për shkak të një neni që mundëson lejimin e regjistrimit të bashkësive civile ndërmjet personave të gjinisë së njëjtë. Por tani, kur kanë kaluar më shumë se 6 muaj nga shqyrtimi parë, Ministria e Drejtësisë Albulen Haxhiu shfaq shpresën se kodi civil do të marrë mbështetjen e nevojshme në leximin e dytë. Se cili prej deputetëve të grupit parlamentar do të votoj për, ka ende disa që i kanë qëndrime dhe bindjet e tyre, po them edhe njëherë, qeveria dhe grupi parlamentar në shumicë angazhohet për avancimin e të drejtave të njeriut. Jo vetëm për hir të tonin si shtet, mirë po edhe për hir të proceseve në të cilat ne kemi apliku. Për shembull, aplikimi në Këshillin e Evropës është jashtëzakonisht rëndësishëm për Republikën e Kosovës. Dhe për të bërë antar, ju e dini që duhet respektohen së parit drejtat e njeriut. Prandaj unë besoj që do ta kemi mbështetjen jo vetëm të grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje, por edhe të opozitës. Haxhiu tha se projekt kodit civil do të procedohet shumë shpejt në kuvend, ndërka që bëri të ditur se qeveria ka miratuar projekt ligjin për ekspertët gjyqësor. Ajo tha se ky ligj parashet dhe themelimin e komisionit disiplinor që i trajton shkeljet e ekspertëve. Përmes ligjit do të rregullohet dënja dhe marrja e licencave si dhe përtrirja e tyre përmes kushteve dhe kritereve të qarta për lëmijë të ndryshme të ekspertimit. Pra nuk do të vlej më parimi njëherë ekspert, gjithmonë ekspert, pasi që licenca do të vlej në afat prej 5 viteve nga dita e lëshimit të licencës, ndërsa në rastet kur ka keq përdorime apo ankesa për punën e ekspertit gjatë rilicencimit do të merren parasysh dhe mund të mos i vazhdohet licencimi nga Ministria e Drejtësisë, sepse përgjegjësia për këtë do të jetë Ministria e Drejtësisë. Si pas ministrës, projekt ligji për ekspertët gjyqësor parandalon, si që tha, abuzimin që ekspertët deri më tani kanë mundur të bëjnë me ekspertiza, duke mos dhënë përgjegjësi të asnjë institucioni. Mbi 50 raste të kontrabandës janë parandaluar në 2 vitet e fundit brenda burgjeve të Kosovës. Për këtë periudhë, 6 zyrtar korrektues të përfshirë në këto raste janë larguar nga puna. Ndërsa gjatë ditës së djeshme, pranë burgut të Dubravës është gjetur një sasi droge. Kemi raste kur edhe zyrtarët korrektues, por që fatmirësisht në numër shumë të vogël, janë përfshirë në këto raste e që sot nuk janë më në punë. Vetëm gjatë tyre viteve kur po flasim, këtyre 2 viteve, i kemi 5 zyrtarë
pa zyrtar korrektues. Kemi pasur disa raste të tentimit të futjes së kontrabandës brenda institucioneve korrektuese, në këtë rast po flasim për qendrën korrektuese në Dobrav, por fatmirësisht fal angazhimit edhe bashkëpunimit me organet e rendit, edhe pas informacioneve që kishim në vazhdimsi nga zyrtarët e inteligjencës dhe zyrtarët e departamentit për siguri, kemi arritur që 3 raste rallazi të parandalojmë futjen e kontrabandës brenda qendrës korrektuese në Dobrav. Para disa dite keni parë vetëm publikimin përmes një sasi e madhe drogave dhe telefonave, të cilët kanë tentuar përmes kompanisë e cila neve na furnizon me artikuj ushqimor. Qeveria e Kosovës ka ndarë mjetë shtesë për listën e banave esenciale. Mjetët janë marrë nga kontingenti për mallra dhe shërbime dhe do të transferohen në shërbimin spitalor klinik universitar. Qeveria po ashtu mori vendim edhe për ndryshim plotësimin e ligjit për mbrojtjen e konsumatorit. Qeveria Kosovës në mbledhjen e sotme ka ndarë 4.200.100 euro për shërbimin klinik universitar të Kosovës, për blerjen e barnave nga lista esenciale. Bëhet fjalë për shumën prej 4.200.100 euro dhe mjetet e ndara pra si pas kësaj kërkese merën nga nën programi kontingjencat në Ministrinë e Financave me kod 28900 nga kategoria mallra dhe shërbime dhe transferohen në shërbimin spitalor dhe klinik universitar të Kosovës. Qeveria mori vendim për ndryshim dhe plotësim të ligjit për mbrojtjen e konsumatorit. Zëvendës Ministri Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë Mentor Arifaj tha se përmes këtij projekt ligji do të rregullohet e drejta e konsumatorit. Adresohen praktikat e padrejta tregtare, treguesit e çmimeve dhe produktet e ofruara, kushtet e padrejta në kontratë, drejtat e konsumatorit në relacion me kontratat në distancë dhe të jashtë objekteve afariste, masat mbrojtëse për mbrojtën e konsumatorit. Ndërsa 92.000 euro ndanë për samitin e Ballkanit përëndimor që mbajtë në kryeqytet. Ministri i Financave Kuran Murati tha se qeveria po i bashkohet bizneseve që kanë kontribuar për të sjellë këtë organizim në Kosovë. Bizneset kosovare pra kanë dhënë kontribut për të mbështetur këtë konferencë, por me qenë se ka nevoj pra edhe për mjetë shtesë, pjesën e mbetur pra prej 92.000 euro, kërkojmë që ta miratojmë me vendim të, me anë të këti propozim vendimi. Në këtë mbledhje, Kabineti Qeveritar ka krijuar këshillin organizativ për të shënuar për vjetorin e 110 të shpalljes së pavarësisë së Shqipëris, në kryet të së cilit u vendos Ministri Kulturës, Rinis dhe Sportit, Hajrulla Çeku. Kryeministri i vendit, Albin Kurti, tha se ATK ka ndërmuar një vargë reformash për përmirësimin e performancës në mbledhjen e borgjeve. Sipas Kurtit, performanca e mirë e këtij institucioni është motiv që qytetarët të paguajnë tatimet dhe të besojnë si shta institucionave që po e luftojnë korrupsionin. Vetëm gjatë periudhës janar-shtator të vitit 2022, janë inkasuar 522.8 milion euro tatime që paraqesin të hyra rekord. Në krahasim me periudhën e njëjtë të vitit para prak, kemi rritje prej 95.8 milion euro, apo 21.4%, ndërsa në krahasim me planin ton, kemi tejkalim të ti për 33.9 milion euro, apo 6.7%. Çështja e mbeturinave në kryeqytet ende mbetet e pasgjidhur. Thuaj se në çdo lagje të Prishtinës ka grumbuj mbeturinash, të cilat përveç kundërmimit i japin një pamje të shëmtuar kryeqytetit. Ekspertët e shëndetësisë paraqesin si problem serioz për shëndetin publik, ndërsa pushteti komunal thot se ky problem pritet të zgjidhet deri në fund të vitit. Mbeturinat e shpërndara në hymje të Prishtinës janë pamje që shoqërojnë çdo ditë rrugën në hyrje të qytetit të Prishtinës. Hedhja atyre kudo në hapësirat publike nga qytetarët vazhdon të mbetet një nga dukurit më të shëmtuara, por problemi qëndron edhe me mosgjidhjen e kësaj çështjeje nga institucionet përgjegjëse. Por logjikë gjithkund ta vron synin, jo vetë këtu. Edhe me kon dikun katonani s'bën kështu. Po njerëz pa ndërgjegjshëm çakime bo. Shumë kes, kësha bo kërkese dikosh me pastru, po s'po dit, a shkejt e kanë shtetin kitë sendor. Pak qytetarët mos me bo ndotin edhe shteti pak
do të më marr masa që më hek. Megjithse menaxhimi i mbeturinave vazhdon të konsiderohet si problem jo i madh nga bartësit e institucioneve. Megjithatë, deponit ilegale nuk kanë arritur që të trajtohen dhe ndalohen nga ta. Drejtori i shërbimeve publike në Prishtinë, Ilirik Musliu, është zotuar se deri në fund të vitit do të largohen të gjitha mbeturinat nga vendet publike. Gjithsesi mendohet që deri në fund të vitit me u largu edhe deponia për cilën veçë kemi edhe ankesë dhe kërkesë prej shumë qytetarëve. Pra arsyeja pse nuk është intervenu deri më tani ka pas bëj me një hapësirë pra me një pronë private, cilën më pas e kemi diskutuar dhe e kemi zgjedhë. Gjithashtu kemi pas bëj edhe me punishtën, cilën veç ka qenë duke u punu. Andaj është pas si ku e papërshtatshme duke ditur që prap kemi me prodhu aty mbeturina, andaj mendojmë që deri në fund të vitit do të largohet me kontratën e re, e cila pritet më u bë. Prishtina vazhdon të cilësohet ndër qytetet me ndoqën më të madhe dhe problemet nuk janë zgjidhur prej vitesh. Ambientalisti Luan Hasanaj thot se përveç mbeturinave që janë të shtrira kudo në qytet, theks të veçantë në ndoqën e arit ka dhe ngroja me thëngjell, dru dhe pelet. Një mënyrë alternative e ngrojës për qytetarët. Dihet që dëmi që i shkaktan së pari shëndetit qytetarëve është shumë i madhë, mandej normalisht edhe mjedisit në përgjithësi. Pra, ndota që shkaktohet prej përdorimit të thëngjillit si lënë djekse, pra është kancerogjene dhe vërtetë shumë shqetësues fakti që një pjesë e madhë qytetarëve po vazhdojnë këtë, nëse mund të themi, vesin e përdorimit të thëngjillit. Termocentralet Kosova A dhe B, veturat e shumta të vjetruara, përdorimi i thëngjillit për ngrohje, si dhe menaxhimi jo adekuat i mbeturinave, konsiderohen si problemet kryesore të ndoqjes së ajrit në Kosovë. Profesionistët shëndetësor tërheqin vërejtjen për probleme të mëdha në shëndet, nëse mos trajtimi i ndoqjes së ajrit vazhdon me intensitetin e njëjtë. Ndotja e ajrit mund të shkaktojë edhe dëmtime edhe të personat cilët nuk kanë probleme shëndetësore të përhershme, pra nëse ne jetojmë në një vend ku kemi ndotje të përhershme të ajrit, ne potencialisht mund të zhvillojmë smundje kronike respiratore. Prishtina dhe një numër komunash të tjera për rreth saj nuk kanë gjetur një zgjidhje të plotë të një impianti të mbeturinave. Madje ekspertët kanë thënë se një i tillë që aktualisht frytëzohet mund të shndrohet në ndotësin më të madh. Për më shumë informacione, klikoni në portalin tonë rrëtëve 21.tv. Mirëmbëçi.